Në shenjë hakmarrje për vrasjen e një komandanti të lartë në Beirut, muajin e kaluar, grupi militant libanez Hezbollah lëshoi qindra raketa dhe dron kundër Izraelit. Hezbollah u ka lëshuar më shumë se 320 raketa drejt Izraelit dhe ka goditur 11 objektiva ushtarak. Faza e parë e sulmit ka përfunduar, por një përgjigje e plot për vrasjen e komandantit, Fuad Shukur, do të marrë dhe pak kohë, thon autoritetet e Hezbollahut. Por ushtria izraelite ka bërë të ditur se sulmi masiv u parandalua duke neutralizuar raketat dhe dronët që vinin nga Libani. Tel Avivi u kundërpërgjigj duke sulmuar bazat e Hezbollahut me afro 100 avion. Ministria e Shëndetësisë e Libanit thotë se 3 persona kanë mbetur të vrarë si pasojë sulmeve të ndërsjellta. Kabineti i luftës në Izrael u mblodh në orën 7 të mëngjesit për të marrë masa ndaj situatës. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu tha se do të bënte gjithçka për të mbrojtur vendin e tij. Izraeli shpalli gjendjen e jashtëzakonshme dhe fluturimet për dhe nga aeroporti Ben Gurion në Tel Aviv u pezulluan për rreth 90 minuta. Për shkallëzimi, Izrael e Hezbollah kanë gjallur frikën e një konflikti më të gjerë rajonal që mund të përfshijë Shtetet e Bashkuara të Amerikës ashtu edhe Iranin. Sulmet vijnë teksa negociatorët po takohen në Kairo në një përpjekje për të ndalur luftimet në Gaza, si dhe për të bërë të mundur kthimin e pengjeve në atë.